Një anije ushtrisë amerikane në bordin e të cilës ndodhen pajisje për ndërtimin e një porti të përkohshëm në Gaza, është nisur drejt enklavës palestineze, tre ditë pasi presidenti amerikan Joe Biden bëri publike planet për të rritur dërgesat e ndihmës përmes detit në Gaza, ku qindra mijëra palestinez po përballen me urinë. Hapja korridorit detar së bashku me hedhjen e ndihmave nga ajri, nga SHBA-ja, Jordania dhe të tjerët, tregojnë alarmin në rritje lidhur me krizën humanitare në Gaza. Në kuadrë të përpjekjeve për të rritur ndihmën humanitare dhe për të ndërtuar portin e përkohshëm, ushtria amerikane bëri të ditur se anija General Frank S. Besson është larguar nga baza e marinës në Virginia më pak se 36 orë pasi presidenti Biden njoftoi se Shtetet e Bashkuara do të ofrojnë ndihmë humanitare për Gazën përmes detit. Izraeli ka mirëpritur dërgesat detare dhe tha se do të inspektojë anijet me dërgesa të nisur drejt Gazës në një zonë afër Kipros. Numri I anijeve që hyn në Gaza brenda ditës ka qenë 9500, sa hynin në enklav para se të niste lufta në tetor për shkak të kufizimeve izraelite dhe çështjeve të sigurisë.